Aktiviteti fizik o lëvizor sportiv merr një rëndësi të veçantë gjatë kësaj periudhe, ku palestrat apo qendrat sportive janë të mbyllura. Instruktori mirënjohur dursak, Ani Dedja, e vë theksin te domosdoshmëria e ushtrimeve apo edhe shëtitjeve në natyrë. Në të njëjtën kohë, ai shpjegon se edhe në ambiente të mbyllura, në drejtimin e duhur, duke ruajtur disiplinën, është e mundur të zhvillohet aktivitet fizik. Unë kam thënë dhe më parë, po nëpërmjet medias suaj, televizionit tuaj, aktivitet fizike duhet të funksionojë normalisht. Përpos këtyre kohëve që kemi qenë të gjithë në karantinë, të izoluar, në kushte shtëpie, në ambiente të ndryshme, domo në bord, tarac, në mundësi frekuentimi, në bazë të kushteve të gjithsecilit, dhe mendoj që aktiviteti fiziko-lëvizor sportiv duhet vijojë normalisht aktivitetin e tij, ashtu sikur se gjithë aktivitetet e tjera, sepse unë i bëj një paralizëm shumë thjeshtë. Po t'i referohemi një ambient i biznesit hapur, mjafton të shikojmë që aty frekuentohet nga njerëz në numër të shumtë dhe është njësoj, sikurse ne zhvillojmë aktivitet fizik, por në rast konkret këtu kemi të bëjmë me disiplinën brenda, disiplinën e vendos instruktori. Disiplina do të thotë koha ushtrimit, pushim, punë, distanca ushtrimit, të cilat janë në diktatin e një instruktori të caktuar. Në rast konkret këtu jemi domthonë të kushtëzuar me një dinamik pune, domthonë statike dhe me një diktat, domthonë të mirë fillt nga instruktori për katës. Në rast konkret një biznes që sot kemi të hapur me qindra, do të thosha njerëzit janë të padisiplinuar sepse shitësit apo menaxherit apo intereson që të qarkulloj punën. Dhe është shumë e drejtë, shumë logjike. Është rrjedhë e biznesit. Ashtu sikur se aktivitet fizik, në të kundërt mund ta zhvillojmë shumë bukur me disiplina të caktuara, sepse të gjithë instruktorët janë të mirë instruktuar, domethënë të mirë informuar për këtë pjesë dhe në bazë të një discipline të caktuar mund ta zhvillojmë shumë mirë. Kjo nuk i heq asnjë presje natyrës. Natyrë absolutisht duhet të vazhdojnë masë të gjerë. Por edhe në kushte të mbyllura, domethënë në salla të mbyllura, mund zhvillohet por me një lloj discipline të caktuar nga instruktorët përkatës. Mendoj se protokolli është shumë i thjeshtë dhe edhe më së miri i realizueshëm nga gjithë. Përkaq, në kushtet e krijuara të izolimit, moshat e mëdha nuk kanë pasur mundësi të shëtisin në natyrë si zakonisht. Specialisti i fushës, Dedja, saktëson ritmin që duhet ndjekur për shmangjen e çdo problematike. Në kushtet e karantinës, të vetë izolimit, problemi më i madh shikoja rëndomt në mediat ndryshme apo në rrjetet sociale të cilët u demonstronin ushtrime për këtë moshë. Po më falë, si mund ushtrohet një moshë e madhe, domethënë në ushtrime me karakter kërcyeshmërie apo ushtrime me karakter hedhje apo absolutisht fare. E kam thënë, mosha e madhe duhet realizoj ushtrime për të pasur një mirëqenje mendore sa më të mirë. Që do të thotë? Nëpërmjet lëvizjeve, nëpërmjet gjimnastike të thjeshtë, nëpërmjet stërvitshmërisë së frymëmarrjes, frymëzierjes me anë të hundës, duke përçuar oksigjen nëpërmjet qarkullimit gjakut në tru, ne bëjmë shumë mirë don realizimin e një gjendje optimale për të pasur sa më shumë benefite dhe për ta kaluar sa më thjesht këtë pjesë të vetë izolimit të tyre, sepse normalisht përpos domethënë mund të çojë edhe në trauma të rëndomta. Ndërkohë, rifillimi ose jo i aktiviteteve sportive mbetet një debat i hapur që ka përfshirë të gjitha disiplinat. Ndërsa nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale vijon të cilësohet problematike lehtësimi masave në këtë drejtim.